Përshëndetje shikuesër të Shoqërisë Gjirokastrës, me urimin gëzuar Pashkët, nisim këtë ditar informativ lajmesh. Besimtarët ortodoks në Gjirokastër kanë festuar ditën e Pashkëve. Nga katedralja Ngjallja e Krishtit, besimtarët kanë përcjell urimet e tyre për më shumë paqe dhe begati. Besimtarët ortodoks në të gjithë vendin kremtojnë Pashkët. Qindra besimtar Gjirokastrit, por jo vetëm, kanë festuar pas mesnatës Ngjalljen e Krishtit në kishën katedrale të qytetit. Mitropoliti Gjirokastrës Hirsi Dimitri ka mbajtur meshën hyjnore që i dedikohet Ringjalljes së Krishtit. Me qirinë e lutjes në duar besimtarët kanë kremtuar Pashkët. Këta të fundit nëpërmjet mikrofonit të RTS Gjirokastra kanë përcjell urimet për Pashkë sa më të bekuara dhe paqe me njëri tjetrin. Sot është dita e Pashkëve, një ditë e shënuar në kalendarin ortodoks. I uroj gjithë besimtarve paqe, qetësi dhe dashuri me njëri tjetrin në këtë kohë kaq të vështirë. Krishti u ngjall, Krishti u ngjall. Gëzuar Pashkët. Ditën sot të bëkë si fest. Po, më pëlqen shumë. Je shumë mirë të fish. Po, po, gjithmonë. Gëzuar Pashkët. Ditën sot. Sot është ngjallja e Krishtit. Është një ditë shumë e shenjtë në ortodoksinë e Krishterimit. Urojmë të gjithë besimtarëve ortodoks gëzuar Pashkët, Krishti u ngjall. Pashkët simbolizojnë ngjalljen e Jezu Krishtit, 3 ditë pas kryqëzimit, dhe janë festa kryesore besimit të krishterë. Flaka e shenjtë është simboli fitores mbi vdekjen dhe besimtarët i mbajnë të ndezur qirinë gjatë gjithë natës së Pashkës. Pas meshës, besimtarët kryejnë dhe ceremoninë e thyerjes së vezëve të Pashkës. Në këtë ditë që simbolizon ringjalljen e Krishtit, urime kanë ardhur edhe nga prefekti i qarkut zoti Odise Kote dhe kryetaria e këshillit të qarkut Gjirokastër zonja Lindita Roba. Me rastin e Pashkëve ortodokse, janë përcjell urime dhe mesazhe nga autoritetet e pushtetit lokal. Të pranishëm në meshën hyjnore të së dielës së Pashkëve, kanë qenë prefekti i qarkut Odise Kote dhe kreu i këshillit të qarkut Lindita Rova, të cilët nga kisha katedrale Gjirokastrës, Ngjallja e Krishtit, dhan urimet për sa më shumë harmoni, mbarësi dhe shëndet. Gëzuar Pashkët gjithë shqiptarëve, me besimin të drita, tek idet, tek dituria, tek puna, tek sakrifica, ta bëjmë çdo ditë të begat dhe me diell për çdo familje shqiptare. Gëzuar Pashkët. Krishti u ngjall. Gëzuar Pashkën të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen. Sot përsjellim vetëm mesazhe mirësie, dashurie, paqeje, dëmshurie, empatie, bashkëpunimi, dijeje me njëri tjetrin. Gëzuar të gjithëve. Ndalemi tek fushata elektorale ku kandidatët e Partisë Socialiste kanë vijuar edhe ditën e sotme takimet me qytetarët. Nga fshati Tërbaçi Himarës, kandidati Jorgo Goro u shpreh se banorët e këtij fshati dhe i gjithë Himara do të vazhdojë të ketë mbështetjen e qeverisë Rama, ndërkohë që kandidati i Vlorës Ermal Dredha ka vijuar me mbjelljen e pemëve në qytet. Kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Himarës Jorgo Goro ka vijuar takimet elektorale. Nga fshati Tërbaç, kandidati Goro i shoqëruar edhe nga deputeti i Partisë Socialiste për këtë qark Bullnet Sinaj, u shpreh se këta banorë dhe gjithë Himara do të vazhdojë të ketë vëmendjen e qeverisë Rama. Gjatë një takimi me banorët, Goro tha se të gjitha shqetësimet dhe problematikat e këtij fshati do të marrin rrugën e zgjidhjes pas 14 majit, pavarësisht se shumica e tyre tashmë kanë hyrë në fazë zgjidhjeje. Ne këtu nuk vim të kërkojmë vota njërë, asë kemi kërkuar vota, sepse ju jeni vetë më shumë se sa une dhe se sa gjithë. Është një vlerësim për mua që Edi Rama më rikandidoi për kandidat për kryetar bashkie në bashkinë e Himarës. Ne kemi bërë sa kemi mundur dhe besoj që i kemi dhënë me prioritete për të mbështetur pothuajse të gjithë njësinë administrative hovranisht. Vota e Tërbaçit ka ardhur vajtur për Partinë Socialiste gjithmonë, sepse ne e kemi me zemër dhe me mendje atë votën.
Edhe kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Vlorës Ermal Dredha ka nisur fushatën elektorale ku siç është njoftuar edhe më parë, ndryshe nga fushatat e tjera. Partia Socialiste këtë herë ka zgjedhur shtimin e sipërfaqeve të gjelbëruara nëpër qytete. Teksa ka mbjell fidalnin e parë të fushatës i shoqëruar edhe nga kandidatët për Këshillin Bashkiak të Vlorës, Dredha tha se mesazhi i mbjelljes së PEM-s simbolizon jetën dhe vazhdimsinë. Ndaj edhe Partia Socialiste këtë do të ketë moto në këtë zgjedhje. Ne do bëjmë një fushatë qytetare. Bëjmë një fushat transparente, bëjmë një fushat pozitive, dhe për më tepër, jo pa qëllim është vendosur PEMA. Sot qëllimi është për të dhënë një simbolik shumë të qartë. PEMA simbolizon jetën, PEMA simbolizon vazhdimsinë, edhe kjo është edhe motuaj qeverisë shqiptare dhe Partisë Socialiste. Ne të ecim gjithë përpara bashkë, duke i shërbyer qytetarëve dhe duke vënë edhe në duke gjithë ato të mira që i ka bërë Partia Socialiste dhe kryeministri Edi Rama, Vlorës dhe gjithë Shqipërisë. Faleminderit, faleminderit. Ndërkohë që koalicioni Bashkë Fitojmë ka çelur zyrtarisht fushatën elektorale. Nga stadiumi Air Albania në Tiranë, kandidati për Bashkinë e Gjirokastrës Dorian Lani tha se Gjirokastra këto vite po përjeton momente të vështira, ndërkohë që ka kërkuar mbështetjen e banorëve për ndryshim. Ndjekim fjalën e tij. Bashkitë tona po izolohen çdo ditë nga programet e fqinjësisë dhe ato evropiane dhe projekte ndërkufitar i mjerin qeveritarët. Qytetarët e pavotuar të sotëm e kanë më të lehtë të friksojnë qytetarët, eliminojnë kundështarët dhe të rrëmbajnë vota se sa të mirëqeverisin me ndeshmëri dhe aftësi. Qytetarët e tashme kanë kuptuar se ata nuk po i shërben me interesave të tyre, por regjimit të korruptuar apo jetëgjatësisë të kukullave të tij. Të dashur miq demokrat, ne jemi të vetëdijshëm për vështirësitë dhe sfidat që kemi përpara. Përballë tyre ne kemi një platformë të ndershme dhe profesionale që garanton zhvillimin, mbi të gjitha kemi përshkushtimin dhe dashurinë për bashkëqytetarët tanë. Unë i ftoj gjirokastritët, libohovitët, dropullitët, tepelenasit, memaliotët, përmetarët e kulturiotët, t'i themi stop shpopullimit, duke sjellë investime, nxitur biznesin dhe rritur punësimin e shpresën për një jetë më të mirë. Të shndrojmë potencialet monumentale dhe vlerat e traditës në dobitës e ardhmes. Të zgjedhim një qeverisje të hapur për qytetarët dhe veçanërisht të rinjt. Të përgatisim Gjirokastrën e të ardhmes, qytetin mençur e të vlerave digjitale e teknologjive të reja në çdo shërbim. Të lartësojmë edhe më tej Gjirokastrën, Përmetin, Libohovën, Tepelenën, si kryeqendra të turizmit të jugut, administratës së lartë me aeroport dhe aftësi akomoduese. Të shndrojmë Gjirokastrën në qendër rajonale dhe UNESCO-s, por dhe vatër të kulturës, folklorit, festivaleve dhe sporteve. Të synojmë Gjirokastrën ekologjike, miqësore me mjedisin, qendër e gjelbërimit, pasërtis, prodhimeve bio dhe energjisë diellore. Të luftojmë që qarku Gjirokastër të shpallet një zonë e lirë ekonomike me 22 shteteve, elektrosuar nga taksat dhe subvencionuar nga Bashkimi Evropian. Të dashur qytetarë, së bashku do t'ja dalim. Kredoja jonë është e ardhmja në duar tuaja. Ndaj, nga kjo platformë kombëtare, ftoj dhe në emër të kolegëve të gjithë qytetarët e qarkut të votojnë për bijtë e tyre demokratë dhe për kryeqytetarët e koalicionit Bashkë Fitojmë. 14 maj është dita juaj. Lëreni në minjarin diferencën vrastare dhe merrni fatin në duar tuaja. Në çdo rrethan, ne do të na gjeni duke luftuar me ju për mbrojtjen e votës, demokracisë, progresit, identitetit dhe qytetërimit ton, si dhe në mbështetje të interesave të bashkëqytetarëve tanë fisnik. Edhe Partia Demokratike ka çelur zyrtarisht fushatën elektorale në Bashkinë e Finiqit. Kandidati kësaj force politike për këtë bashki, Leonida Papas, ka kërkuar votbesimin e minoritarëve grek për të konkretizuar platformën e tij elektorale për këtë bashki. Kandidati Partisë Demokratike për Bashkinë e Finiqit, Leonida Papa, ka çelur fushatën elektorale me anë të takimit hapës me banorët e fshatit Finiq. Papa ka falendëruar këtë forcë politike për kandidaturën. Ai ftoi ndërkaq dhe qytetarët të votojnë pasi është obligim historik për të vendosur fatin e vendit. Gjatë takimit u dhanë përshëndetjet e rastit dhe nga përfaqësuesi i Partisë Demokratike të Sarandës. Në emrin e Ndjekës Partisë Demokratike dhe të kryetarit zotit Alibej, të përcjell këtu mesazhin e mbështetjes së fortë për kandidatin për kryetar bashkie, zotin Leonida Papa. Këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme, sigurisht janë edhe kandidatë të tjerë. Fushata besoj se do të jetë një fushatë qytetare, sepse të gjithë janë qytetarë të nderuar të bashkisë tuaj. Me ta punojmë, takohemi për ditë,
por mendoj se keni momentin e artë që mbi dystyre të zgjidhni inxhinierin talentuar, njeriu e përkushtuar, njeriu e palodhur që do të gjendet kudo, zotin Leonida Papa. Unë mendoj, duke njohur sepse ne jemi edhe kolegë bashkë, ai do të ketë një vizion të qartë për bashkinë, do të ndërtojë një staf të mrekullueshëm me teknicën, me njerëz me vizion për të krijuar një mashtëri për bashkinë e Finikit. Historia mas ka lënë aprofasisme për të mellon të topu mas. Historia na thërret për të vendosur fatin dhe të ardhmen e vendit ton në 14 maj. Kan kaluar shumë qeveri gjatë 33 viteve kur ka rënë sistemi kaluar. Pavarësisht se janë bërë punë, gjithmonë kanë munguar dhe vazhdon të mungoj një plan afatgjatë për zhvillimin e vendit. Disa individ për ambicjet e tyre personale dhe për kariket e lanë hija ambicjet për të mirën e vendit. Dua të falenderoj Partinë Demokratike dhe kreun e saj, zotin Enkelej Dalibeaj, i cili pranoi pas një kusht dhe pa që nun antar i saj kandidaturën time për kreun e bashkisë Finiqit. Kjo forcë politike përpiqet që të shkëputet nga e kaluara e saj e erët. Të gjithë qytetarët e bashkisë son janë një familje pas një dallim dhe ashtu do të ndihen. Files ke fili, imaste stin detarti dekaetia tis metapolitjevsis. Kemi ardhur në fund për këtë ditar informativ lajmesh. Faleminderit që ndruat në RTS Gjirokastra. Bashkëmirëpafshim.